Përshëndeti njerës, si jeni, uroj që gjithë të jeni mirë. Sot do të kemi një video tjetër dhe do të jetë pak supermarket haul and haul, diçka e tjilë, nuk e di si të qyta ma. Kemi qënë Gjaldi edhe te TK Maxx, ku shjeton në Angli, e di si si... E din e emrat e dyqanit edhe e gjërat e tjilë. Unë te TK Maxx shkoj jeshtë dhe kërnin shumë. Edhe do t'ua tregoj se çfarë kam marr sot. Do t'ju tregoj vetëm gjërat e mia, jo ato që kam marr të Rezës, në fakt sepse dhe Reza nuk është se ka shumë qef ti tregoj, kupton, është pak më privat. Kam marr këtë bluzë të Paul. Edhe të gjitha këto ishin me discount. Unë jam size small. Kjo në fakt nuk ishte, është 24.99. Po disa gjëra që kam marr ishin me discount. Më pëlqeu shumë, më pëlqeu ngjyra. Nuk e di, ndoshta dikush do preferonte diçka pak më të qelur, po më pëlqeu edhe e mora. Ndoshta do ta shikoni me ndonjë foto që do postoj në Instagram ose në një video në TikTok. Mora edhe këtë. Kjo më pëlqeu shumë, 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 shumë. Edhe është po e njëjta nga po. Edhe ishte me çmim. Okej. Kjo paska, nuk po e gjej çmimin eksakt. Jo, duhet të jetë këtu, një sekond. Kjo ishte 19.99, sepse ja ka hequr atë letrën ai. Se këto të dimri po i bëjnë me çmim më të lirë në fakt. Më pëlqeu edhe të hanë kemi një dark për të shkuar me Rezën, vjen një shoku Rezës edhe mendova ta vesh këtë, se është dark edhe do jetë ftohtë me një jacket jinx, diçka smart. Edhe jinxet, edhe akletet, edhe shkon shumë. Mora dhe këtë. Këtë në fakt e kam marrë extra small, po nuk kisha një golf të zi, edhe gjithmonë kam kërkuar, pash edhe ke Zara, dhe ke Zara nuk gjeta, ishin këto me discount flasë, kështu ndoshta dhe gjeja, edhe mora këtë, extra small, po në fakt e ka materialin që hapet kështu. Edhe më pëlqeu, Reza po thoshte jo po është e vogël, shumë e ngushtë për ty, po mendoj që ndoshta kur ta laj, ndoshta zjeroj, po ta vesh është kështu, është hapet goxha. Më shumë e kam hallin të gjatësia, se si do mëri, po gjithsesi, është e thjeshtë edhe më pëlqeu shumë, se edhe nuk kisha në fakt. Bleva dhe këto akletet. Kjo është një nga firmat më të preferuat të mija, dhe kush ka probleme me këmbët, do më thënë që si gjenë në rehat, i dhëmin këmbët, ose ku dion, kjo sketch quhet. I kam një palë të tjera, në gjyrë Leila, i do t'i keni parë në foto, sepse i kam veshu gjatë gjithë kohës, edhe janë jashtë zakonisht shumë të rrashme. Këto ishin me discount, po, edhe ishin nga 57, i mora 18, që është shumë, shumë mirë, do thoja. Kështu, mora edhe një kështu, kjo si kazan do të thoja, po neze më pëlqeu, për kafe, edhe 3.99 pi. Mora dhe këtë, prit, kjo është ta vëshke dera e dhe lapi të guzhinës për të varat të peshirin që thajt ose diçka e tjilë. E kësha parë që herën që kam kaluar, që vajta, edhe nuk e mora dhe sot tash po e marë, me që e gjitha prapë. Dhe kjo ishte diçka 4.99. E mira e që po atë regoj me qmimi, arë sepse i kanë qmimet këtu të njitura, kurse të IKEA nuk është se i kanë të gjitha, kështu që prandaj dhe po atë regoj. Jo se për të dukur, se kushdo mund të shkoj të TK Maxx ose gjërat, se ka gjëra që janë dhe jo të shtrejnëta. Morëm dhe një qokolatë, dhe më thënë kjo është zjedhe a Rezës, 1.99. Morëm dhe këtë krypën e kuqe Himalaj, se kam parë shumë që e përdori, dhe tash ta provojmë pse jo, si shte shumë e shtrejnë, ishte diku
3 pound, nga 6, ishte 3 pound. Këto me, kështu me të kuqe, do të thotë që janë me discount. Mora dhe një këshu për salat, kam goxha nga këto, po më pëlqeu se ka këto linjat kështu shumë e bukur, edhe do t'ua sugjeroja shumë këtë firmën, sepse është shumë e mirë. Mendoj që është gjerman. Reza, this is one is German or not? France. Edhe është shumë markë e njohur, të gjitha tavat ose kështu, unë kam disa nga këto gjërat, nga këto kështu. Tava, kam e dy tava, kam edhe dy të këtila, që i kam blerë po e njëjta firmë, edhe janë shumë të... nuk si flosën kolaj. Edhe mund të gërvishtem nga fundi me lugë shukur për zjenë, por këto ansoret janë shumë të forta, edhe nuk e di, mua më pëlqenë shumë. Ma ka sugjeru Riza në fillim fare, kur se si dija, se kisha i den, edhe nga kanë qëlluar shumë të mira. Mora dhe këtë vazon, për lule, e fut vazon këtu brënda, më pëlqeu shumë gjyra. Edhe mund ta mbash brënda në shtëpi. Unë kam marr shumë lule në fakt, kam mbjell shumë lule. I kam mbjell ca si vjet edhe ca vjet, kështu që po më pëlqeu, mund ta vësh këtu te cepi televizorit ose mund ta vësh në dritare. Edhe, kështu që është e bukur, më pëlqen. Edhe e mora. Kështu. Edhe tash do të vazhdoj me Aldi. Te Aldi ka marrë, se në fakt vajta për atë salcën e kosi që me speca që e hanim në Shqipëri, se kisha dëgjuar që kanë atje, por në fakt nuk e gjeta. Edhe pra të pun vajta, se ne më shumë vejmë të shkojmë të sejmë të bëri marim ato ushqimet. Edhe me që vajta mora këtë për crackers, cereal containers, edhe është plastike, ishin 3 copë brënda, kjo kushton të diku të 5.99 pound, po, se nuk e kam këtu faturë. Mora dhe këto fisht, se me që i parë, se nuk i kanë të gjitha dyqane. Fisht që na sillte e nëna kur ishim në fshat. Mora dhe një gjel për hand sanitizer. Mora dhe këto për veshët, që shumica në kanë të mos i përdojmë, po prapi përdojmë. Mora dhe këto some snacks, peanuts, chili, they are spicy. Dhe Riza që thot nga ka o tjetë, po, sa anglisht, sa shqip, ti, bërë e lëmsh, u morë vesh me njerëzit. Dhe ca bajame, almond, mora dhe këtë si ti biskota kështu me qokolat, të janë gjithet e raisins, dhe mora dhe këto dy spicy, një është spicy në italian seasoning, edhe kjo chili, garlic, chicken, do me thënë mund të bësh këto filetet e pullës, i marinon me këto, edhe i skuq, janë shumë të mira, ose i bën në furë. Me që i kam bler ato tre bluzat, do t'ju bëj një video, do t'a pres tashi, edhe do t'i provoj, edhe do t'ua tregoj se si më rinë, se këpucët i kam provuar, edhe do t'i shikoni edhe në foto, po me që jam, do t'ua tregoj dhe bluzat. Ja ku është kjo e zeza, që është extra small, ja si më rinë, se kishtë me rak rizë ose më rinë ngusht, po më më përqenë, okej. Ja dhe kjo tjetra. Më pëlqen shumë, më pëlqen shumë gjyra, është e bukur. Dhe ja ku është kjo tjetra. është e bukur, më pëlqen praktike. Do t'i mbaj që të treja. Dhe se harova, t'i tregoj që mora dhe një tjetër. Mora dhe këtë si tip rrugice. Jësë shumë e madhe, ja kaq. Dhe dua për t'a fënë aty për para sobës. Se kisha një për e kam vënë në koridor. Edhe kështu. Këto janë gjërat që bora sot, sot është shtun, edhe dua që t'ju uroj të gjithë dhe një Ramazan të mbarë, se e di që sot ka filluar muaj i Ramazanit, dhe kushdo që agjëron, ua pranoft Allahu madh, edhe
Faleminderit shumë që ndjetët me mua deri në fund. Ju dua pa fund dhe faleminderit shumë për gjithë ato që kanë bërë subscribe kanalin tim dhe ju që po shikoni tani, mos harroni të bëni subscribe kanalin tim. Më ndihmon shumë dhe po jemi rritur, jemi shumë pak, por gjithsesi unë asnjë nuk do dorëzohem, siç jam unë. Edhe kështu që do shihemi te video radhës. Faleminderit, pafshim.